Niko Peleshi, është një videokonferencë me misionet ushtarake jashtë. Të vazhdueshme dhe të përvitshme të pagesave, derisa të arrijmë nivelin më të lartë në rajon, ne po e mbajmë më së miri. Pra rritëm 30% pagat dhe vitin që vjen mbi këtë 30% do të rritim edhe 7% të tjera në vazhdim të mbajtjes së premtimit për të rritur çdo vit pagat e ushtarakëve si një gest më së i merituar për ta. Meritojnë, na japin dinjitet, na japin emër të mirë dhe meritojnë edhe nga ana jonë më shumë dinjitet, më shumë një shpërblim të mirë dhe më dinjitos. Ky është viti kur fillon puna për ndërtimin e kampusit të Akademisë së Forcave të Armatosura. Unë kam shumë të rëndësishëm edhe në vizionin tim, por edhe të ministrisë edhe të shefit shtabit jam i bindur edukimin, ndaj po e vendos nga pikat e para të arritjeve, konkretizimin, jetësimin e projektit për ndërtimin e një akademie të Forcave të Armatosura si pas modelit të West Pointit. Kemi hapur vitin e dytë këtë vit, kemi vitin e dytë të masterit të sigurisë kibernetike, sa po ka përfunduar rekonstruksioni i hotelit pranë garnizonit, pra, brenda garnizonit, për studentët e Akademisë Forcave të Armatosura, të cilët do të rikthehen tani në Tiranë për të ndjekur studimet më nga afër, derisa vitin tjetër me shpresë do t'i kemi gati edhe ndërtesën e re të klasave për të jetësuar kështu vit pas viti një master plan fantastik për një kampus prej rreth 45.000 metra katror të Akademisë së Forcave të Armatosura si pas modelit të West Pointit. Ky është viti kur prezenca jonë në misione ndërkombëtare ushtua me i kontingent të ri, më vjen shumë mirë që dëgjova përshëndetje dhe që janë shumë mirë toga jonë në Novoselo, në Bulgari, pjesë e gjithë përpjekjes të aleancës sonë NATO për të përforcuar krau lindor edhe për shkak të kërcënimeve të shtuara nga ky krau. Ky është viti kur ne në Forcën Armatosur kemi shtuar disa domene të reja. Ne nuk kemi patur për shembull domenin e space-it, domenin e hapësirës, por sot kemi një shërbim ende modest, por shumë të rëndësishëm, që është shërbimi satelitor përmes dy satelitëve, Albania 1, Albania 2, të cilët nga janari i vitit që vjen do fillojnë të na furnizojnë me informacione, imazherie, shumë të rëndësishme për rikonjicione, por edhe për emergjencat civile që janë pjesë e gjithë punës që ne bëjmë. Pra, siç e dini, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile prej disa vitesh është nën Ministrinë e Mbrojtjes. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, gjithë përballja që ne bëjmë me fatkesitë natyrore, nuk mund të jetë asnjëherë e suksesshme pa kontributin e forcave të armatosura. Ndaj po e përforcojmë me mjete, me burime financiare, por edhe me teknologji të reja. Ky është viti kur Forca Aerore, sa po kemi firmosur kontratën, e një kapacitetit të ri që nuk e kemi patur më parë, janë dronat Bayraktar, të cilët do të përdoren, të cilët do të jenë dronat të armatosur, naturisht për çdo eventualitet, shpresojmë që të mos përdoren, por ne jemi të mirë pajisur dhe të gatshëm që të përballojmë çdo sfidë të sigurisë për në vendin tonë. Vitin që vjen do të fillojë ndërtimin edhe të flotës së re të helikopterëve Black Hawk, do të mbrinë dy helikopterët e parë për ta çuar këtë numër brenda një kohe afatmesme në 6 helikopter Black Hawk për të patur pra një flotë të parë të helikopterëve Black Hawk në forcën tonë ajrore. Këtë vit ne kemi shënuar progres të rëndësishëm drejt realizimit, drejt përfundimit të rikonstruksionit, pra të ndërtimit të bazës taktike ajrore të NATO-s në Kuçovë. Puna ka ecur shumë mirë dhe besoj jemi brenda fatit, brenda grafikut të parashikuar. Për rreth një vit ne do të kemi në Shqipëri bazën e parë taktike ajrore të NATO-s në vendin tonë, por dhe në rajon natyrisht. Ky është viti kur ndonë se është ende projekt, por çdo gjë fillon nga një projekt. Forca jonë detare, Forca Armatosur në përgjithësi, do të ketë, ka projektuar ndërtimin e një porti të ri ushtarak në Porto Romano pranë portit komercial. Unë kam qenë në disa takime të rëndësishme, së fundi kam takuar në Shape edhe Sakërin, me cilin
Kemi folur gjëre gjatë për mundësinë mbështetjes të këtij porti ushtarak, i cili do të japë Shqipërisë një rëndësi të shtuar strategjike, sepse ky port ushtarak do të jetë porta e hyrjes e dislokimit të forcave të NATO-s, të forcave aleate drejt lindjes pra nga Ballkani, nga Ballkani Perëndimor. Janë të gjitha zhvillime të cilat do të konsolidohen në vitin që vjen, ndaj ne jemi shumë të frymëzuar dhe shpres plot për vitin 2023 si një vit kur arritjet e forcave të armatosura do të shënojë një tjetër nivel. Para se të krijonim të lidhje, isha në bisedë me shefin e shtabit general Kinçin, edhe ai më garantoi që viti që vjen, nëse ne jemi krenar për 2022-shin, për vitin 2023 dhe 2024, arritjet tona do të jenë historike dhe do të mbahen mend gjatë. Unë dua të shfrytëzoj këtë dritare komunikimi në këto ditë të fundit të vitit për të uruar të gjithë personelin e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë dhe familjarët e tyre, personelin ushtarak por dhe personelin civil në forcat e armatosura, në komandat tona, por edhe në Ministrinë e Mbrojtjes dhe të gjithë institucionet dhe agjencitë në varësi të saj, duke i uruar një vit të ri të mbarë, së pari me shëndet dhe së dyti me qetësi, me paqe, me më shumë dashuri natyrisht, dhe dua të veçoj familjet tuaja, familjet